Kur i bo zgjedhjet e para komunale, këta kanë dashur me luftu, është Hajredin Kuçi që thot, une e kum nal luftën civile në Kosovë, mu më ka thonë. Sepse këta komandantët ata thoshin, krejt do të me i vra krejt. Me vra Jo, popullin, mo a? bre kanë me i vra, o, man, tha, i vet, a, tani që aty thot, Hashim Thaçi më ka thonë, dil pranoj zgjedhjet. Po prapë pas ka boni. Dhe ka pranu, dhe Hajredin Kuçi ka dal, në emër të PDK-s i ka pranu zgjedhjet. Se kanë hup, dhe kanë hup gjitha komunat, do të thotë viti 2000. Mandej u ardhë zgjedhjet nacionale. Kur i në zgjedhjet nacionale në 2001-ën, tani o me 19 dhjetit, me 19 dhjetit 2001-ën, o më vrasin, mi vrajnë mu dy shokë, më plagojnë, sikur që tash që jam ty gro makinës unë, unë jam konë ty gro makinës atëherë, qëtu jam konë ungjën, Bekim Kastrati u konë qëtu ungjën, Besimi edhe Shani jam konë përbrapa ungjën. Dhe me thonë, mu, kur na kanë gju, Bekimin e kanë rrë fishekt e parë, dhe na kanë vra, dhe tash po kujtojnë ata kujtojnë, dhe me thonë, për pas gjithë, dhe Ibrahim Rugova u konë, me ish konë Sloven, Suedi. Edhe tha e kanë, po, kur ka ndodhë atentati kundër neve. Dhe ka thonë, mi kanë vra moshkujt e shtëpisë. Edhe u ardhë pej atje të orë Kosovë. Dhe me thonë, unë jam konë me në 19 dhjetë 2020. Edhe tani, kur ka ndodhë ky rast, mo, unë kur ty më qunë në bën stilli, jam konë. Po, kom thonë, inshallah, i bja atomi shtëpisë tem. Kur s'kom ja fol. Kur sa t'jam gjallë, nuk kom ja fol. Inshallah, si dal sot, mas pari ma vrojnë djalin, e mi vrojnë fine mi mas pari, tani vrojnë vllaznive, mas vrojnë mu, kur s'kom ja fol. Edhe unë s'kom lënë gur pa rrotullu për me kallxu këti populli që unë as nuk i kom pri ofensivës, unë jam kon luftëtar i parë para Hashim Thaçit, baba jam u kon para babës Hashim Thaçit, babgjyshi jam u kon para babgjyshit Hashim Thaçit. Bilin, prandaj e kom bo çmos për me zbulu se kush e ka shkru komunikatën 59 dhe orë përfundimi që Rexhep Selimi thot për Hashim Thaçin, Jakup Krasniqi ata thojnë për Sheqeshojnë, unë ma as kom pas as që shkajnog me diskutu, sepse në një vend ku si e kon, qa di unë e ti që ke bo ti sot Gilan? Tamam. Si më kom me ty? Mirë, po tash atentatin pe lidhe ekskluzivisht me komunikatën pas Po pra, pasi është aktivizuar, pasojë e ti. Apo ka mundësi që edhe me pas shërbime të Ja, se ka edhe shënime tjera. Ka edhe shënime pare që janë dhonë pe vllaznive të Hashim Thaçit, pe Gani Thaçit. Ja, akuza shumë Ja, vërtet, këtu i kom thonë nuk i ke thonë për herë të parë. Po. Këtu nuk i thonë për herë të parë, këtu janë publikisht shkruar në mbati. Janë mrena. Prandaj do të thotë kur ka ndodhë tani viti 2013, kur unë kam kërku, edhe tani Hashim Thaçi, ma bëjke mu, Rexhep Selimi, Rexhep Selimi, a din, me shti konfliktin me Rexhep Selimin. Dhe tani unë nuk kom folë me Sulejman Selimin, edhe Rexhep Selimi u dalë ka thonë, komunikatën 59 ka shkruar Hashim Thaçi.